Po ajo që më ka bërë përshtypje mu dje, është rënd se un pash dia atë gosën e re Ermionën, që ka bëj sjellje, ajo nuk është as bulizuese, ajo është kërcënuese. Cila situatë me Dea Michel? Dea Michel. Jo vetëm aq, sepse nuk është vetëm vokabulari që të bën ty, më thën, kalori, kalori një kontekst, që përdor, por është dhe body language dhe mënyra se si ajo sillej në me gjuhën e trupit me atë, ishte un thash që mask fjalës, nëse kjo bën një batu do ai grush direkte. Më e pakta ishte Dea përfundoi me veçantë. Pra energjia, gjuha e trupit të bën të mendosh se ajo mund të bëjë një veprim tjetër nëse ti kundërpërgjigjesh aty. Femrat janë shumë delikate dhe një muaj brenda femra është i hëna që i kalon gjitha fazat brenda cilit. Faleminderit. Gjo e shoh me dashurën time. Me kod duhet me kod duhet më bë menaxher i situatave dhe gjatë një muaji femra kalon nga parajsa në ferë, nga shiu në breshur. Ari, po, mendon që këto sjellje, këto sjellje brenda një formati kaq të ndjekur, janë vërtet reflektim i realitetit, pra pasqyrimin e realitetit shqiptar, apo janë vetëm disa elemente dhe të gjitha personazhet do duhet të jepnin mesazhe për ta zbutur si fenomen dhe bullizimin? Është se ne jemi si algoritme që sa më shumë na ofron një lloj informacioni, aq më shumë e riprodhojmë. Pra, në një ambient ku ofrohet vetëm dhunë, bulizëm ose shpirt gare, konkurim, që ti sa të thush diçka, unë do e shoh ta përdor, ta interpretoj në atë mënyrë që të ul ty ose të nxjerr ty në keq, është, si më thën, është. Unë doa dhe ti marrë një perspektivë, Jacqueline-ën, sepse ajo ka qenë dhe brenda dhe jashtë, dhe kjo është diçka e rrallë, vetëm ata që kanë qenë banorë të këtij edicioni mund ta thonë. Ajo çfarë ndodh brenda, me mënyrën se si publiku mbështet njërin apo tjetrin së jashtëmi. Mm-hmm. Si i shikon këto? Ka një mos përputhje apo? Mm-hmm. Nuk është se ka tamam një mos përputhje, do thosha, por gjithsesi perspektiva është komplet e ndryshme. Edhe kjo dhuna psikologjike që ndodh aty brenda është tjetër gjë nga ajo çfarë konceptohet nga jashtë. Pra tani Ari po thoshte që Hermione pati këtë shpërthimin. Unë le të themi që e kuptoj disi Hermionën, sepse në momentin që ti ndodhesh gjatë gjithë kohës në një frustrim të tillë nga të gjitha anët, reagimi jot është i pa pritur. Pra, as ti vet nuk e di se si mund të reagosh ndaj këtyre sulmeve që të vinë nga të gjitha anët në të gjithë kohën. Tensioni aty brenda është nuk e ke iden sa herë më i madh nga ajo çfarë duket jashtë. Po nga ana tjetër, ka mes atyre banorëve që janë si protagonist, pra, edhe për publikun jashtë tashmë, pavarësisht se e kanë protagonizmin të merituar apo jo sipas audiencës, ata janë të vetë vendosur ose të vetë shpallur që në fillim brenda në shtëpi. Dhe mes tyre është vërtet ajo që thot prap Hermiona, që ka një aleancë. Pra unë ty do të jap vëmendjen, sepse e di që ti mua më jep vëmendje nëse unë ty të jap vëmendje, dhe mënyra se unë të jap vëmendjen është duke bërë sherr, duke bërë këtë, duke bërë atë. A është kjo një pasqyrë e realitetit? Unë nuk do të thosha është një pasqyrë e të gjithë realitetit apo panoramës shqiptare apo shoqërisë shqiptare. Ama që ata njerëz fshihen mas faktit që kjo është lojë, por këtë jam shumë e sigurt, sepse në momentin që ti nuk e ke atë gjë brenda vetes, pra në momentin që ti nuk përdor atë lloj batute apo nuk ke atë lloj nervi brenda vetes, nuk do ta nxjerrësh aty, nuk do ta shpikosh aty. Në momentin që nuk e ke le të themi përparësi që të përdorësh pikat e dobta të dikujt tjetër për ta vënë përposht, në momentin e parë që i gjen, nuk është kaq e thjeshtë, mendoj që është diçka që vjen nga është një gjë që jam mësuar ta bësh gjithjetën.